Problemi me emrin personalisht është që është i rëndësishme ose shumë e rëndësishme për 77% të qytetarve në Maqedoni për shumë më pak banor të vendit, 20% që është, që është e parëndësishme, ose as pak e rëndësishme. Ju vetëm që qytetarët mendojnë se si që, që është e rëndësishme, por gati se 75% mendojnë dhe duhet të zgjidhet me njëherë. Këto janë vetëm një pjesë e rezultativet të anketës së kryur nga organizata jo Eurothink, nga njën deri në mars, në bashkëpunim agjensin më prospekt, Anketa vuri në dukje gjithashtu një rritje të konsiderueshme në optimizmin se Maqedonia duhet të bëhet antare e Bashkimit e Evropian. Po thuaj se një e e qytetarëve mendojnë se kjo mund të ndodhë në 5 vite të ardhshme, edhe pse është teknikisht e pamundur. Tani qytetarët nuk mund të analizojnë shumë se sa kohë do të zgjasë ky proces i integrimit, i antarësimit të ndjeshëm. Është puna e tyre që janë përzgjedhur dhe është detyrë e tyre. Qytetarët presin rezultate nga kjo, tha Elina Mangova. Anketa gjithashtu të regon dalimet të konsiderushme në mendime në vimarveshën me Bulgarin, nëse vetëm 5 muaj më parë në muaj nëntor 22.8% e qytetarve kishin qëndrim pozitiv, për të dhe ma dje 30% qëndrim negativ, tani kanë qëndrim pozitiv 29% dhe negativ më pak se 20% është interesante se kjo marveshi që, që u perceptua si një inkursion në identitetin, tani po përjetojt shumë pozitive në lindjë të Macedonis, kur në të njëjtë kohë ati në rezervat më të madhe për zgjidjen e mosmarrjes me Greqinë